Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd. Tema e dersit sotshëm është disa meditime apo vështrime rreth një hadithi madhështor të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që gjithë madje edhe çdo musliman do të ndalet dhe të përsiat thellësisht mbi kuptimet apo domethënien dhe përmbajtjen e këtij hadithi. Po ashtu edhe udhëzimet e bekuara që i përfitojnë për këtij hadithi. Ky hadith është fjala e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se ka thënë la tu'addanna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyamah. Do t'ja ktheni të drejtat atyre që u takojnë në ditën e Kiametit. Hatta yuqtassa li-shati al-jalha min ash-shati al-qarna. Sa që dhëtë Allah subhanahu wa taala ka me marrë drejtën për delën e cila nuk ka pas brina prej delës e cila ka pas brirë. Do thonë ka godit me brirët e saj. Po që është kjo është një hadith që çdo musliman do të gjithmonë ta ketë parasysh. Do ta vendos mes dy syve të tij gjatë gjithë jetës së tij. Nga se çështja është ashtu siç na ka treguar njeriu i cili është e ka thonë gjithmonë të vërtetën. Edhe Allahu subhanahu wa taala e ka vërtetuar saktësinë e fjalëve të tij. Pra është Muhamedi sallallahu alaihi wasallam i cili po na tregon se drejtat do t'ju kthehen atyre që ju takon, që u takojnë. Po do të jemi të bindur plotësisht se çdo hak, çdo e drejt do t'i kthehet pronarit tina ose pronarit saj. Nëse ajo drejt nuk i kthehet në jetën e kësaj bote, atëherë patjetër do t'i kthehet në jetën tjetër ose në botën tjetër në ditën e Kiametit. Patjetër do ndodh kështu. Ka se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam po thotë një gjë të tillë. Prandaj atij që Allahu subhanahu taala i jep sukses, që të pastrohet dhe të lirohet për përgjegjësive që i kanë ndaj tjerëve, dhe t'ja u kthej drejtat e tyre në jetën e kësaj bote, atëherë kjo është një mirësi e madhe. Është një dhunti e madhe që Allahu subhanahu taala ja ka dhënë atij. Po nuk ka mirësi më të madhe, ose nuk ka një çështje më madhështore ose më të bereqetshme se sa kur Allahu subhanahu taala ta mëson ty që drejtat e tjerëve t'ja u kthesh në jetën e kësaj bote. Përndryshe, atë çush po na njofton pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, patjetër do t'u kthesh në ditën e Kiametit. Pa kur fare dyshimi edhe pa kur fare me dyshje. Disa prej njerëzve ose dikush mund të më mendojë që këto drejta që do të kthehen ditën e Kiametit janë të veçanta vetëm për njerëzit, për bijtë e Ademit, cilët janë mukellefun, pra cilët janë ngarkuar me obligime dhe me ndalesa prej Allahut subhanahu taala. Mirë po pejgamberi sallallahu alajhi wasallam këtë hadith po vazhdon apo thot hatta yuqtassa. Allah ka marr hakun drejtën li shati jalha për delën e cila është pa brirë. Po ka linda është pa brirë, Allah ka krijuar këtë fon. Me në shati qarna do t'ja marr pra drejtën do t'ja kthej drejtën delës e cila është pa brirë prej asaj e cila ka pas brirë, po që e ka thërr apo e ka godit me brirët e saj. Po kuptimi i kësaj është se Allahu subhanahu taala, siç e dim pra gjithë, nuk do t'i ringjall, nuk do t'i do bëj vetëm njerëz në ditën e Kiametit. Mirë po do t'i ringjall edhe gjitha kafshët, gjitha shtazet, shpezet, do thotë gërsirat, insektet, e kështu me radhë, çdo gjë që jeton. E kjo tregon për madhështinë e Allahut subhanahu taala dhe fuqishmërinë e tij. Po ka mundësi që ne ta kem përjetu ose ta kem pa një pamje të këtill, duke ndodhur një gjë e këtill, pra me pa për shembull në delë e cila ka pas brirë apo edhe nuk ka, do thot, duke godit një delë tjetër e cila është pa brirë apo edhe që ka brirë, kështu me radhë, se për shembull kemi pa tash përmes emisioneve ndryshme, dikush i përcjell për shembull kafshët se sulmojnë njëra tjetrën, edhe mendon që do thotë që çështja përfundon atë.
Mirë po, Allahu subhanahu wa taala po tregon se për gjitha këto krijesa, për gjitha këto ngjarje që ndodhin këtë botë, do të ketë qisas në ditën e Kiametit. Çfarë është qisasi? Pra secili do t'i kthehet te drejta e tij. Ose ai që i ka bë pa drejtësi dikujt, do t'i kthehet masa e dëshkimit ashtu siç e ka ndëshkuar tjetrin. Sa që pejgamberi po na thot pra edhe për kafsht, e si është pra puna dhe çështja me neve që jemi të ngarkuar edhe kemi përgjegjësi para Allahut subhanahu wa taala. Për këtë arsye ka ardhur në Musnedin e Muhamedit për Ebu Dharrit radhiyallahu anhu, i cili tregon se një ditë ka qenë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe kanë kaluar për dy deleve, të cilat kanë qenë duke e godit një ana tjetrën me brirët e tyre. Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka pyet, ka thonë ja Ebu Dharr, hel tadri fima tantatihan? Ebu Dharr thot, a din për çka, cila është arsyeja që këto dele kanë filluar me godit një ana tjetrën? Qultu la adri. Ebu Dharr ka thonë nuk e di unë. Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë lakin Allah yadri wa sayaqdi bainahuma. Mirë po Allah e din thot, edhe do të gjykojë mes tyre pra ditën e Kiametit. Do thonë një gjë që dikuj do thotë e shani në ndodhit këtill dhe mendon se do thotë do ndodh asgjë ose do thotë nuk do gjykohet mes tyre, pejgamberi sa po thotë edhe mes tyre dy dele Allah do gjykojë në ditën e Kiametit. Prandaj ky gjykim që do ndodh mes dele, mes shkazhën përgjithësi në ditën e Kiametit nuk është në formën që ndodh mes njerëzve, po në formën e teklifit, në formën e detyrimit apo ngarkimit me obligime, edhe me ndalesa. Pra që njeriu pastaj bazë të kthimit të drejtave ose do thotë do të jep përgjegjësi dhe llogari para Allahut subhanahu wa taala, do të dëshkohet ose do t'i vinë të mirat për tjerë dhe do të shpërblehet. Kjo do thotë te kafshët nuk është, do thotë nuk do ndonjë një gjykim i këtill. Pra thjesht do të jetë një kthim i drejtave që ja kanë marrë ose i kanë hinë anë të hak në drejt në jetën e kësaj bote. Pra arabisht i thonë qisas muqabele. Pra Allah subhanahu wa taala do të bëj ballafaqim mes tyre e pastaj gjithçka do të përfundoj. Pra Allah subhanahu wa taala pra na tregon çështja më lart që kafshët, shtazat e gërsira këtë do të ngjallë dhe shpazët do të bëjnë ditën e Kiametit. Që shkon në surën e 9 në ajetin 38. Thot wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amthalukum. Thot nuk ka ndonjë kafsh e cila ekziston tokë, po jeton tokë, apo ndonjë shpend i cili fluturon në ajër, veç se thot ato janë bashkësi, popull sikurse ju. Ma farratna fil kitabi min shay. Thot Allah subhanahu wa taala asgjë nuk e kemi lënë mangu në libër, pra në lahul mahfuz, pllakën e ruajtur. Gjë është e shënuar. Po çdo krijesë, çdo lëvizje e saj e kështu me radhë. Thumma ila rabbihim yuhsharun, pastaj thot krejt gjithë bashkë do të tubohen te Zoti i tyre. Po këtë krijesat, edhe kafshët dhe të tjerat. Këtë pra do të rinjallen, do të tubohen te Allahu subhanahu wa taala, çu ka ardhur në surën Takwir në ajetin e 5, Allah thot wa idhal wuhushu husharat, edhe kur panditën e Kiametit e gërsirat do të tubohen para Allahu subhanahu wa taala. Po qëllimi është do të tubohen, çu tham që Allah do të rinjall që ato me marr drejtën e tyre. E kur përfundon pra gjykimi, edhe qisasi mes kafshëve, mes e gërsirave, mes shpezëve, mes krijesave që nuk janë ngarkuar sikurse njeriu edhe gjend, pra me detyra dhe me obligime, edhe me ndalesa gjithashtu, atëherë Allahu subhanahu wa taala u thot atyre se që dim gjithë bëhuni dhe. Kjo për këtë Allah subhanahu wa taala na ka treguar në surën Naba. Në ajetin 40 thotë yawma yanzuru al-mar'u ma qaddamat yadahu. Adet njeriu do të shikojë se çfarë ka punuar. Po çka ka punuar ka me pa punën e tij para vetes. Wa yaqulu al-kafiru ya laytani kuntu turaba. Edhe jo besimtarët do thotë i mirë unë sikur të isha dhe. Kanë ardhur thera të shumta prej sahabeve. Madje është transmetuar si hadith që i adresohet pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, që disa dietarë thonë është hadith hasan i mirë, që Allahu subhanahu wa taala kur gjykon mes tyre kafshëve, edhe mes shtazën përgjithësi, pasi të kryhet gjykimi, Allah subhanahu wa taala thotë bëni dhe. Atëherë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam këtë hadith ka thonë fa dhaka hina yaqulu al-kafiru ya laytani kuntu turab. Thotë kjo është dita kur ju besimtarët do të thotë i mirë unë sikur të isha dhënë dhe.
Po kur isha jo besimtari që Allahu subhanahu wa taala pra ka gjykuar mes kazhëve, mes shtazëve, po i thot bëhen edhe ato po vdesin. Po që nuk do të ketë më jetë për to, do të shpresoj edhe ai që edhe ai tjetë sikur se kafshët. Po që bëhet edhe ai dhe edhe të vdes edhe të përfundon çështja e tij. Po që mos tjetë përgjithmonë zjarr xhehenamit. Mirë, po kjo është një gjë që s'do ndodh kurse. Ka se Allah subhanahu wa taala ka thonë në surën Fatir, në ajetin 36 edhe ajetin 37, "Walladhina kafaru lahum naru jahannam." Ata cilët kanë vdekur pra se jo besimtarë, për ta do të jetë zjarri i xhehenamit si dënim edhe streh. La yuqda alejhim fayamutu, wa la yukhaffafu anhum min adhabiha. Dhe atyre Allah nuk ja merr shpirtin që të vdesin. Po do të jenë për herë aty, për gjallë. Po as nuk ju paksohet fare, nuk ju lehtësohet dënimi i zjarrit të xhehenamit. Po do të jenë në përgjithësi duke u dënuar. Kedhalika najzi kull kafur. Sot Allah kështu ne dënojnë çdo i mohues të madh, i cili ka mohu argumentet e Allahut subhanahu wa taala. Wa hum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Sot ata do të bërtasen aty pranë zjarrit të xhehenamit. Do të bërtasen me Zot lart. O Zoti ynë na nxjerr prej zjarrit, që të bëjmë vepra të mira të cilat nuk i kemi bërë gjatë jetës së kësaj bote. Mirë po, do thotë Allah, do t'ju thotë, awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akum an-nadhir, a nuk ju dham juve jetë mjaftueshme, që secili i cili dëshiron me reflektu, me ja kujtu vetës, do thotë me këshillu veten, i mjafton, po jeta e cila ju ka dhënë, me marr mësime, me marr do thotë me përfitu pi ngjarjeve, pi ndodhive kështu më radh. Madje thot Allahu e ja'akum nadhir, ju erdha juve dhe paralajmëruesi, pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ja ka treguar të vërtetën, ja ka thënë, pra Allah nuk ju kalon pa argumente. E keni pas sër vërtetën para jush. Prandaj thot fadhuku fama lidh-dhalimin min nasir. Prandaj thot shijoni dënimin dhe keqbërësit nuk do të kenë ndihmtar atë ditë. Prandaj kur besimtari nalet edhe mediton rreth kësaj edhe saj vërtete madhore, pra që është se drejtat të t'ju kthehen madje edhe kazhëve, atëherë kjo patjetër do thotë do të rezultojë te besimtari që do ta zgjojë ato nga dremitja, do ta zgjojë zemrën e tij. Nëse Allah subhanahu taala ka bërë kisas, pra ka kthy drejtat edhe mes dy dhive apo dy deleve që kanë godit njëra tjetrën, atëherë si është çështja me neve si njerëz që Allah subhanahu taala do të na marrë në përgjegjësi dhe në llogari. Edhe në bazë llogaridhënies do të shpërblemi apo do të dënohemi. Po kjo tregon atë përsosurinë e drejtësisë të Allahut subhanahu taala. Sa i drejt absolut është Allahu subhanahu taala. Patjetër kjo do thotë ka me ringjall zemrën tonë, po ka me zgju zemrën tonë prej ngaflet, prej shkujdesjes. Edhe besimtari patjetër kur i dëgjon këto hadithe të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam ka me pas kujdes të madh, kujdes shtuar që mos më hin hak dikujt tjetër për njerëzve apo për besimtarëve. Po nga se në ditën e Kiametit drejtat që i ke pas ndaj tjerëve për njerëzve, çfarë do drejte që ja u ke marrë aty ose që nuk ja u ke dhënë? Nëse nuk ja u ke kërku halalin në jetën e kësaj bote, nëse ata nuk të kanë falë, as ta kanë bëu halal, atëherë do t'ja u kthesh ditën e Kiametit patjetër. Kemi ja u kthy ditën e Kiametit patjetër. Nëse këtë botë nuk ja u ke kthy ose s'ja ke kërku halalin, atëherë kemi ja u kthy ditën e Kiametit. Prandaj që është për shumë, kjo hadith është vërtet hadith madhështor. Prandaj kanë ardhur edhe hadithe tjera që flasin këtë temë. Mes tyre është një hadith tjetër që është vërtet hadith i rëndësishëm, që transmeton Imam Ahmedi në Musnedin e tij, edhe Imam Buhariu në Adab al-Mufrad, edhe të tjerë me zinxhir të saktë. Edhe ky hadith e ka dhënë një ngjarje shumë interesante që ka ndodhur në transmetimin e këtij hadithi. Edhe kjo është një ngjarje shumë e rëndësishme që është mirë mi kushtuar mendje. Hadithi është prej Xhamir ibn Abdullah radhiyallahu anhu, i cili thot: "Balaghani hadithun an rajulin sami'ahu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam." Thotë kam dëgjuar ose më është transmetuar, më është përcjell një hadith për një personi i cili ka dëgjuar prej pejgamberit sa, pra për një sahabiu tjetër.
Po më kanë treguar që ai e ka dëgjuar këtë hadith për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Thot fashtaraitu ba'iran thumma shaddadtu alayhi rahli. Thot e kam blenë deve. Thot edhe un pajis i kom marrë gjitha furnizimet me shkute ai. Po bë gati me marr një udhë gati që me shku me dëgju hadithin direkt prej tina. Thot fesirtu ilayhi shahran, edhe kom udhtu te ai një mujtet. Një mujran ka udhtu me dëgju një hadith për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Hatta qadimtu alayhi Sham, derisa kam shku në Sham. Pa Jabir ibn Abdullah ka qenë në Medinë. Ky sahabiu i cili e ka dëgju këtë hadith për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam ka qenë në Sham. Edhe kjo ka udhtu një muj rresht. Me një qëllim jetën. Në sunem e ka pas me dëgju një hadith për pejgamberin, jo më shumë. E veç me vërtetu me konfirmu që këtë hadith e ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, badje ka udhëtuar mbi çka mbi deve. Po nuk ka pas kurfar misioni tjetër, nuk ka pas kurfar qëllimi tjetër, kurfar nevojë tjetër, as tregti, as biznes, as do thonë qëllimi në symin kryesor ka pas që do thonë me dëgju këtë hadith direkt pi personit i cili ka transmetuar pi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ka thonë fa ataitu babahu. Po kjo na do thotë në mësim tjetër, që është jashtë temës. Se sa rëndësi kanë kushtu selefi dijes. Dhe që në kanë pas problem as, nëse ka pas nevoj me dhëmë për pasuris, po ki ka ble deve, dhe do thonë atë kohë kanë pasuri e madhe me ble. A kësa dhe saj ditë është pasuri e madhe, ose me ble për shambull, ta është këtë kohë një kërë, veç me qëllim që në shku me dëgju një hadis për kjasë. Për të ditën e sëshme, do thonë njerëzve kanë afru dija para durve. Shcepin e tina i mundet me mësu më dija dhe prap të regohen neglizhant. E s'ka nevojë me dhonë mose me pagu shpenzimet mëdha. Se do qovë në kthejme prap të ati, thot, fa etejtu babahu fa taraktuhu fa idha Abdullah ibn Unais radiallahu. Të dhe kam shku e kam trokin derën e ti, e kur e ka qel derën, kom po që është Abdullah ibn Unaisi. Fa sahabiu tjetëri pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Fa kultu lil bawabi kullahu Jabirun ala al-bab. Edhe i kom thonë rojës, ose shërbëtorit atina, thuaj që Jabiri është te dera. Pastaj thot ka ardhur ky dhe ka thonë Ibn Abdillah, po pyeta jetë Jabir ibn Abdillah. Dhe ky ka thonë po, ka unë tregoj që unë jam Jabir ibn Abdillah. Fa kharaja yata'u thawbahu fa'ataqani wa anaqtuhu. Thot edhe thot ka ardhur duke e tërhesh zvar rrobën e tij, thotë më ka ka për qafe, edhe nuk më ka për qafe, pra jenë për qafu. Fa kultu hadithan balagani anka annaka sami'tahu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi al-qisas. Sa më kash e kom dëgjuar një hadith ose më kanë transmetuar një hadith pe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që ka të bëjë me qisasin, po me kthimin e drejtave, edhe po thuhet se te po transmeton pe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Fa khashitu an tamuta aw amut qabla an asma'ahu. Edhe kam pas frikë që mos po vdes ti ose unë mos vdes njëri, mos po vdesim njëri përpara dhe para se me dëgju këtë hadith direkt prej teje, pra prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ka thonë kale se me të Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yekul. Sa atë kjo ka përsel hadith, nga kam dëgju pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke thënë yuhsharu an-nasu yawm al-qiyamah aw qala al-ibadu uratan ghurlan buhman. Pejgamberi ka thonë në ditën e Kiametit njerëz do të rinjallën, ose ka thonë robëri do të rinjallën, do thotë zhveshur, këm zbathur edhe buhmen. Kulna wa ma buhmen, atër sahabët e kanë pyet pejgamberin, çka do të thonë buhmen? Qala laysa ma'hum shay. Nuk kanë asgjë me veti. Pra s'kan asgjë me veti prej gjërat së dunjaje. S'kan asgjë me veti prej pasurisë së dunjaje. As monedha, as dirham, as dinar, as një pasuri ose gjëra pi gjërat së dunjaje nuk e kanë me veti. Po zhveshën zbarë dhe asgjë s'kan me veti. Thumma yunadihim subhanahu bi sautin yasma'uhu man ba'd kama yasma'uhu man qarub, ose min ba'din kama yasma'uhu min qurbin. Sa pasaj Allahu subhanahu wa taala ka mithirë njerëzit. Po këta se do të ringjallen, do të bëhen një vend, thotën me një zë i cilën e dëgjon njëjtë sikur ai që është afër dhe ai që është larg. Po kanë me dëgjuar njëjtë këtë zë. Edhe do thotë Allahu anel meliku aned dayan. Un jam mbreti, un jam sunduesi, un jam gjikusi.
Po unë jam ai që sot i gjykoj dhe i shpërblej apo i dënoj njerëz. Wala yanbaghi li ahadin min ahli an-nar an yadkhula an-nar wa lahu 'inda ahadin min ahli al-jannati haqq hatta aqussahu min. Prandaj thot nuk sot askush prej banorëve të zjarrit të xhenemit nuk mundet me hyrë në zjarrin e xhenemit nëse ka një hak te banorët e xhenetit derisa t'ia kthen atë hak drejt. Wala yanbaghi li ahadin min ahli al-janna an yadkhula al-jannata wa li ahadin min ahli an-nar indahu haqqun hatta yaqussahu minhu. Edhe kundërta, atë askush prej banorëve të xhenetit nuk ka me hyrë në xhenet, nëse përderisa nuk ja kthen drejtën hakun dikujt prej banorëve të zjarrit të xhenemit që i ka pas hak. Kam ja kthy edhe banorët e zjarrit të xhenemit hakun, kam ja kthy drejtën. Nuk ka mujt me hyrë në xhenet derisa t'ia kthen drejtën atij. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam hatta latmata. Hatta latmata. Pastaj më sa e ka thënë, ka thonë qoftë edhe një goditje e lehtë me shuplak. Nëse ja ke dhënë dikujt, kemi ja kthy ato. Pa latma është një goditje e lehtë. Pastaj sahabët ka thonë kayfa wa inna ma na'ti Allah azza wa jalla uratan ghurlan buhman. Ka thonë qysh kena më kthy drejtën tjetër kur atë ditë qysh na tregova ti pak më lart, po i thonë pejgamberit që do të dalin para Allahut këm zbathur, zhveshur edhe pa asgjë. Po qysh më kthy drejtën hatta yaqtasaha min. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë që kene më kthy ka me pas qisas. Pra atë ditë vin mirë po nuk kanë kurrë pjetës saj bote mirë po prap do t'ja kthejnë. Atëherë pejgamberi sa ka thonë bil hasanati was sayyiat. Përmes punëve të mira edhe përmes gjinohave. Kështu do të bëhet atë ditë qisasi. Kështu do të kthejnë atë ditë drejtat. Me punë të mira ose me gjinohe. E çysh ndodh kjo? Çfarë është kuptimi i kësaj me të mira dhe me të këqija, por me vepra të mira dhe me mëkate? Kto asharon hadithi tjetër që është transmetuar në Sahihun e Muslimit. Pra e Buhari's radhiyallahu anhu i cili tregon se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë etadruna mal muflis. Ka pyet sahabët, a dini kush është njeri i dështuar i falimentum, pra që s'ka asgjë para vetes. Qalu al muflisu fina man la dirham lahuma wa mata'. Po sahabët kanë dhënë përgjigje korrekte të saktë. Po çysh ata e kanë llogarit kush është muflis? Po ka thonë tek ne ose në mesin ton muflis llogaritet ai që s'ka asnjë dirham para vetes. As ka asnjë pitmira ose i bote. Pra është i dështum ose i falimentum totalisht. Mirë po pejgamberi sa ka thonë innal muflisa min ummati. I falimentum i vërtet pe umetit tim që tamam e meriton quhet i falimentuar është ai men yati yawm al-qiyamati bis-salatin was-siyamin waz-zakatin. Është ai i cili thon ditën e Kiametit vjen me vepra të shumta të mira. Po namaz, po përveç farzave namaz shumë ka fal shumë namaz nafil. Agjërim, po përveç farzit ka agjëru shumë nafile. Ka dhënë zakat, po përveç zakatit ka dhënë sadaka shumë, ka shpenzuar shumë pi pasurisë. Po vepra të mëdha. Sa mali, sa kodra. Mirë po thot wa yati wa qad shatama hadha wa qadhafa hadha wa akala mala hadha wa safaka dama hadha wa daraba hadha. Mirë po thot kur del para Allahut subhanahu taala në ditën e Kiametit, atëherë i shfaqen veprat e tij. Thot njërin e ka akuzuar, tjetrin e ka shoh, e ka ofenduar, tjetrin e ka godit, tjetrit ja ka hongër pasurinë pa drejt, ja ka marr, to ai ka mashtruar se pa drejtësisht me metoda ndryshme, mënyra ndryshme. Thot fe yu'ta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi. Pastaj secilit prej këtyre që kë ju ka bërë si padrejtësi, thot Allah ja merr shpërblimet e veprave tina, po veprat e mira do ja jep atyna. Ti që e ka godit, ja jep disa prej veprave. Ti që e ka shoh, ka ofendu, disa vepra tjera. Ti që ja ka marr pasurinë pa drejt, ja jep disa vepra të mira. E kështu më radh, po në këtë formë pejgamberi sa son po tregon se si kthehen drejtat. Merren për drejta për të mirave të këtyre veprave të mira u jepen atyre. Mirë po nuk mjafton me kaq. Thot fa in faniyat hasanatuhu qabla an yuqda ma alayhi. Thot anase ndodh që veprat e tira mbarojnë, shterrojnë, para se që t'ia u kthen drejtat njerëzve. Po përfundojnë të mirat e tina, s'ka aq shumë sa më u kthy kredve. Të mirat, pra se ka dhënë, se ka kthy në mënyrë plot hakun drejtat,
thot ukhidha min khatayahum faturihat alayhi thumma turiha fi an-nar. Atëherë thot do të merren mëkatet e tyre edhe do të hedhen mbi ta. Pastaj kujt i hedhen atë ditë mëkatet, plus ju kanë shterë, do i kanë mbaru këtë mirat, ku është përfundimi thot? Thot thumma turiha fi an-nar, pastaj do të hedhet në zjarr xhenemit. Për këtë arsye, për besimtarin i cili beson Allahun subhanahu wa taala, më mirë për to është që t'ja u kthej drejtat njerëzve në jetën e kësaj bote, para se të arrijë vdekja. Pa t'ja u kthej hakun, nëse do ka qenë pasuri, do thot pare, dirhem, dinar, çfarë do drejtë që do të më u kthy, nëse ka qenë për shembull shami, ofendim apo gibet e kështu me radhë, para se të vijë dita që do thot pejgamberi po na tregon apo na jep një bindje të plotë, do thotë që nuk ka kurrë dyshimi që kam të marr ty veprat e tua të mira. Kam marr një pjesë e namazit ton, agjerimit ton, sadakan që ke dhënë, zakatin, edhe do t'ju kthehen atyre. Pra për vepra të mira përgjithësi. Vepra me cilat ti e ke lodh vetën tonë në jetën e kësaj bote, je mundu shumë. Mirë pa ditë do të merren. Do të merren shumë vepra të mira. Kemi pa para syve tu. Tu paksu ato. Tu letësu, do thot, peshoja veprave tua. Edhe kam ju dhënë njerëz ndoshta që nuk i ke dashur fare në jetën e kësaj bote, ose i ke urrejtë kështu më radh. Ka se secili ka marrë me pretendu diçka, pi drejtave ti edhe ka më marrë prej teje. Prandaj këto është një çështje që shumë prej njerëzve nuk i kushtojnë rëndësi ose nuk janë të vëmendshëm. Shumë prej neve, ose ndoshta secili prej neve. Ndoshta kjo është poenta kryesore e këtij dersi së kësaj teme. Ajo është se me kalimin e ditëve, me kalimin e kohëve, do thot kohës, do thot ne mbushemi me hak ose drejta tjerëve, tonë që kemi hin hak ose kemi marrë drejta tjerë. Ose kemi përgoju dikon, kemi bë gibet, ose kemi përqesh, e kemi nënçmu. Do shta kemi godit, do shta do thot si me konë sinqert ose të vërtet sa dohet në kontratën ose marrëveshjen që kemi bë me to, i kemi hin hak. Si ja kemi kry punë që shdohet, që kemi pas fjallët, do thot marrëveshjen, kontratën, e kështu më radhë. Ne i bëjmë këto gjatë gjithë kohës, edhe na doken që janë të pakta. Ose ndoshta fare nuk na bjen mend. Mirë po nëse ti i kthesh ditëve tua që i ke kalu gjatë jetës soj, bote deri tash, edhe të fillon mi numru ato patjetër kanë më bë shumë. Ti mendon që ke bë, do thotë ndoshta ki pak haqe ose drejta ndaj tjerë kanë pak haqe ose drejta ndaj teje. Do thotë diku ja ke thonë një fjalë ose do thotë e ke nënshmu ose ke bë gibet, do këtë pak mirë po kur të bëhen krejt gjatë gjithë jetës që kemi bë deri tash edhe jetën që so kemi që na ka caktuar Allahu subhanahu wa taala, atëherë do thonë ditën Kiametit kemi pa që vërtet ato janë shumë. Ato do dalin shumë dhe lista do zgjatet shumë. Lista drejtave të njerëzve që ke hin hak do zgjatet shumë që kemi u kthy ditën e Kiametit. Për shembull, sot na mundë me marrë shembull jetën e kësaj bote, ata të cilët do të paguajnë, secili prej neve paguajnë fatura ndryshme ose për shembull se e merr ata që folën me telefon edhe paguajnë faturën e telefonit. Nganjëherë në fund muajit kur i vjen fatura me paguaj doget shumë e gjatë, domthonë edhe thotë unë s'u fol kaq shumë ose kaq gjatë, pse ka ardhur kaq shtrejt fatura. Mirë po kur fillon edhe i llogarit kret biseda çai ka bë për çdo ditë, po që ka fol me njerëz ndryshëm, edhe fillon do thotë mi paramendu ose mi u kthy kujtesës, e sheh që vërtet ka qenë ashtu dhe ata nuk i kanë hikur nuk i kanë hin hak, nuk i kanë bërë padrejtësi dhe fatura që ka vërtet do thonë sakt, korrekte. Kështu është edhe me jetën tonë ose me veprat tona ose hakun ose drejtën që i kemi shkel ndaj tjerëve. Do thonë njëri në ditën Kiametit do të habitet se sa shumë kanë me ardhur njerëz edhe kanë me kërku pitina drejta që ju ka hikën hak edhe i ka shkel drejtat e tyre. Sa çfarë drejtat shumë të me mbarë ditën e Kiametit mbi qafën e tij, po pi drejta dhe haqeve tjerëve. Edhe që kam i filluar ata mi marr pi të mirave ti. Sa që ndoshta nuk kam i mbet asnjë pi vepra të mira shumë ta që i ka bë. E kjo është rrezik se atëherë nëse do thotë kanë mbaru veprat e mira,
sevapet, shpërblimet që i ke bë, nuk i ke plotsu drejtat e tjera, ata kanë me të hedhur mëkatet e tyre. E pastaj do të thotë përfundimi do të jetë zjarri i xhenemit, Allah na ruaj. Pa kjo është dita ku çu shkon në hadithe sakta që çdo njeri do të thotë nefsi. Vetja ime. Kto do të më pas parasysh. Po mjashtu këtë fakt asoj që e tha më lart, se cili njeri kam thonë vetja ime, s'kam më interesu për dikon tjetër. Allah subhanahu wa taala thot në surën Abasa, ajete 34 deri në 37. Yawma yafirru al-mar'u min akhihi, ajo është dita kur njeriu ik prej vllaut tij. Vllau që ka pas pi babës e pi nanës. Wa ummihi wa abihi, madje edhe pi nanës e pi babës tij, kam ikatet. Wa sahibatihi wa bani, pi gruas tij, bashortes dhe fëmijëve. Allah subhanahu wa taala këto i ka përmend njerëz më të afërm tu në mënyrë graduale. Po duke u shku duke u ngrit deri te ata që janë më të afërm. Po mos pari vllau, mandal se vllau më i afër me ty është prind, baba, nana. Edhe më i afër ose më i dashur për ty janë gruaja dhe fëmijët. Pikërisht këtyre ka më ik njeriu. Po ik, do thotë se ndaj gjithëve ka hak, ka drejt. Ja nëse nuk i ke përmbush drejtat e tyre në jetën e kësaj bote, ata kanë marrë kanë me kërku për te drejtat e tyre. Edhe pse janë njerëz më të afërm ty. Atë njeriu nuk ka mëlshu pa edhe qoftë në të mirë vetëm, për ne për të mirë. Edhe nëse është prindët, ose nëse është vllai ose në fëmijë, gjithku intereson vetja ti. Nefsi. Vetja ime. Nëse dikush e din që e ka një drejt te dikush tjetër, që mundet me marr përmes veprave tina, ai nuk çon pa. Nuk pranon kurrë kompromis. Ka me kërku prej teje. Për këtë arsye, do thot mëkatet në ditën e Kiametit janë 3 lloje. E para është shirku. Do thot që Allahu subhanahu wa taala nuk e fal. Pra, kjo është për gjinoje, për mëkate që Allahu subhanahu wa taala nuk e fal ata, siç e dim ata që vdesin si mushrik. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah nuk e fal që më u bosh shirkatin e më shoshu diçka ose dikush në adhurim. E mëkatet që janë në këta, ja fal kujton. Kjo është lloji i dytë i mëkateve. Mëkatet që i kemi në raport me Allahun subhanahu taala. To Allah subhanahu taala kujt do ja fal, nëse ka vdek pa u pendu, ose e dënon pastaj, ta thot me mëshirën e tina e shten në xhenet. Edhe lloji i tretë i mëkateve pra janë drejtat që i kemi ndaj tjerëve. Ndaj robërve të Allahut subhanahu taala. Këtë lloj të mëkateve Allahu nuk e lën, do thot nuk ta fal. Kjo nuk hen në dëshirën dhe vullnetin e Allahut subhanahu taala, sikurse lloji i dytë që përmend. Kjo është kuptimi i fjalës pejgamberit që e fillum temën me to. La tu'addanna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyamah. Do t'ja u ktheni drejtat atyre që ju takojnë ditën e Kiametit. Allahu nuk të lën, do thotë, ose nuk t'i fal këto mëkate derisa ti t'ja u kthesh atyre cilëve ju ke bë padrejtësi. T'ja u kthesh padrejtësinë ose ata ta kthejnë padrejtësinë ditën e Kiametit duke ti marrë sevapet e tua ose duke t'i dhënë gjunahet mëkatet e tyre. Pejgamberi sa son kur po e përshkruan to po e përmend mëkat shumë të vogël, thotë hatta lotmat. Një goditje e vogël që ja ke dhënë dikujt. Edhe për ato do thotë ai ka më lyp hak para teje në ditën e Kiametit. Një gjë shumë e lehtë, shumë e vogël. Do thotë kemi ja kthy drejtën. Prandaj njeriu në jetën e kësaj bote ka mundësi që do thotë me bë padrejsi edhe zullum shumë njerëzve. Mirë po shkon për shembull dhe kërkon halal prej tina. Për shembull ose përmes lajkave ndryshme ose përmes fjalëve të buta i flet te një njeri i mirë, një njeri fisnik, kështu më radh ku bë padrejsi, do thotë kom hin hak, ama fal. Edhe ka mundësi që njeriu kur i dëgjon këto fjalë, do thotë ja fal atij, edhe nëse padrejësia ka qenë shumë e madhe. Mirë po për shkak se kjo usil mirë me ta, usil but me ta, kjo ja fal. Edhe nëse janë ndoshta pasuri, para e madhe në pyetje, do thotë kjo ja fal edhe ja bën halal. Mirë po, në ditën e Kiametit nuk ndodh kështu. Ditën e Kiametit nuk ka falje. Ata cilët kanë ndaj cilëve ki hak, ose ju ke hi në hak, ose kanë drejta, do thonë që ja u ke shkel, ja u ke marrë në jetën e kësaj bote, secili e dëshiron edhe kërkon drejtën e tina. Qoftë edhe ne drejt dy,
nuk lëshon pe, nuk ta fal ato. Ka me kërku prej teje. Secili do thot vetja ime. Prandaj ka një hadith tjetër pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili është hadith sahih, edhe do thot është një këshill, një porosi e sinqert pe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që na ka dhënë neve si umat i tina, si muslimanë dhe besimtarë, ka thonë men kanat lahu madlamatan li akhihi min irdihi aw shay'in falyatahallalhu. Nëse dikush te ka është një padrejtësi, një zullum që e ka bëu vllau tina, ose e ka prek derën e tina, ka fol për ta, ka shpif për ta, ka akuzu, ka bë gibet, ka bojt fjalë për ta, ose ka marrë pasuri, çfarë do qoftë që ka të bëjë me derën e tina, ose çfarë do qoftë të bëjë asaj, nëse i ke bëni padrejtësi vllautën, thotë le të shkon edhe le t'ja lyp halalin. Ka ardhur tamam fjalën që përdoret në popullet tonë, falyatahallalhu, le t'ja lyp halalin atin. Minhu al-yawm, le të lyp halal prej tina, thotë sot. Qabla an la yakuna dinarun wala dirham. Para se të vi dia kur thotë nuk bën më dobi as dinari as dirhami. Kjo është vërtet një këshill madhështore pe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili ka qenë do thotë njeriu më i sinqert, këshilluesi më i mirë, më besnik ndaj umetit tina. Po na thotë kërkoni sot halal, para se do të vi dita që nuk ka më aty as dirham as dinar. Nga se na e dim që do thonë njeriu kur vdes, atë nuk marr asgjë prej dunjas tina. Sado që ka qenë ka pas pasuri të madhe kështu më radh, asgjë nuk marr prej dunjas tina. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë yatba'u al-mayyit thalatha, do thonë njeriu ose të vdekun e përsellin 3 gjëra. Fa yarji'u ithnani wa yabqa ma'ahu wahidun. 2 kthehen në një mbetet. Yatba'uhu ahluhu wa maluhu wa 'amaluhu. Ata pasojnë ose e ndjekin, pra deri te varri familja e tij, pasuria e tij dhe veprat e tij. Fa yarji'u ahluhu wa maluhu wa yabqa 'amaluhu. Kthehen thot familja edhe kthehen pasuria e tij dhe mbeten veprat e tij. Asgjë nuk marr për jetën e saj. As fëmijët e tu s'kan me hir bashkë me ty në varr, as të afërmit e tu, as pasuria jote që je mundu shumë e të bugja tjetër së saj bote, sa do e madhe që është, nuk kanë me ardhë bashkë me ty në varr. Mirë po me ty do dyje vetëm veprat e mira. Këto veprat mira, do thonë ditën e Kiametit, nëse ju ke hin hak njerëzve, do t'ja japsh atyne. Ata do t'i marrin ato. Vërtet, do thotë kjo hadith e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është hadith që na mëson ose na tregon për një realitet, për një të vërtetë që të ndodh, që secili prej nesh do të mund dalë me mendu dhe me meditu, edhe vërtet do thotë nëse mendojmë rreth saj, atëherë kanë më ngjallë zemrat tona. To patjetër besimtari kur e dëgjon këto hadithe alarmohet, edhe zgjohet prej gjumit dhe bidremit në cilën është duke jetu. Prandaj ne në fund e lutim Allahun subhanahu wa taala që më na mundsu që në mënyrë më të mirë me përfitu për këtij hadithit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, me bëj vepra të mira. Edhe do thotë më na mundsu që në mënyrën më të mirë mu liru pi drejtave që i kemi ndaj tjerëve, ose drejtat që i kanë tjerë ndaj nesh, obligimet që i kemi ndaj tjerëve që do të mi krye dhe mi përfundu. Që Allah më na shpëtu prej padrejtësisë. Ka se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë adh-dhulmu dhulumatun yawmil qiyamah. Zullumi, padrejtësia do të jetë si errësira të mëdha në ditën e Kiametit për ata që ka vënë padrejtësi. Do të ketë errësirë të mëdha në ditën e Kiametit. Edhe shehu këtu, se kjo ders e ka marrë shehu Abdurrazaku, se tregon në fillim, Allah e ruaj. Thotë, ja u tregoj një ngjarje që i ka ndodhur atij vet. Thotë një ditë, kam shkuar thotë me bë davet në një vend caktuar. Thotë edhe ku marr një dhomë me qira, me një banesë apo hotel çka ka qenë. Thotë edhe i kom pagu ato çmimin sa do, plus thotë ai ka kërkuar edhe sigurimin që do të më pagu. Edhe ma ka dhënë thotë Chelsea, ne kam shku kom hyrë në dhomë, mirë po, thotë kur kom hyrë në dhomë e kom pa që ai si ka banu para me në dhomë ka qenë i shkon duanxhi shumë i madh, ka pi duan, thotë edhe ka mbet era duhanet aty. Kështu që më kthy thotë te pronari i hotelit ose ai shtëpisë çfarë do që ka qenë. Edhe i kom thonë që të punëtori vërtet që ka qenë aty në recepcion, unë nuk mëj me banu në dhomë ose me pushu në dhomë, nga se do thotë është e kejtë era duhan edhe s'mëj me përbalu, do thotë nuk mëj me përbalu era në duhanet. Edhe po du mu i këthy parët.
që e kom pagu. Ai tha, më të kthy vetëm parat e sigurimit, po jo parat ose pagesën që ke bë për do. Edhe pasi të tentova disa herë që më kthy edhe parat e pagesës, thot ai refuzoi, thot që tash e kom regjistru këto në sistem të kompanisë, e kom shti do thotë në kompjuter edhe nuk më të kthy parë, se u regjistru pagesë. Ata thotë unë i thash atina që ami parat e sigurimit, mirë po, që të hakun tem që i ma e more, tash, a i pa tjetër ka me orë tonë. A pa të ka me morën në drejtën time që e kom. Edhe tha i këmë dhonë selam. Thot, a i filloj me hinë tim, e me thonë që aty nuk moj më falë, mirë po që e kom shti këto, s'ka mundësi me tarë dhe drejta jote. Se do thonë kjo u bo regjistrimi edhe filloj tha me bisedu me mu, mirë po një thash, ajo ka me marrë të unë në gjithsesi, edhe unë jam i bindur për këtë gjë. Pa tjetër ka me marrë drejtën time. Edhe pasaj tha e përmeran këtë hadith. Thash se pejgamberi sallallahu ka thonë, la tu'addanna al-huquqa ila ahliha. Kena më kthy drejtën ose drejtat atyre që takojnë ditën e Kiametit, yaumul qiyamah. Edhe kur më dhan selam tha dhe shkova. Ai personi pasaj punëtore tha që u kanë aty, më herë ka fol me pronarin e tina, edhe i ka tregu që është puna, sigurisht që ka ndonë në një prej vendeve islami kuptohet, që e kam fikë sa do pak Allah subhanahu wa taala. Thotë edhe kanë filluar me kërku pastaj se unë tha dola për hoteli dhe shkova në hotel tjetër. Edhe filluan tha ai pronari i tha që gjithçysh me kthy atë person edhe me ja kthy hakun ose drejtën që ja kemi marrë. Mirë po thotë u kanë kaderi Allah subhanahu wa taala që kur i kum regjistru dhënat e mia atë, numrin e telefonit e kam shtu gabim. Thotë ata kanë provuar më thirr s'kan ujë. Derisa ata kanë shkuar krejt hotelit e atij shteti më kërku ku është filani që do thot me këtë emër e kena diçka do thot punë me të kështu më radh, thotë pastaj më kanë gjetë numrin e telefonit, më kanë thirr, edhe më ka thonë që unë jam pe filan hotelit që ndodhi mes neve, po duam me t'i kthy do thot pagesën që ta morëm, vetëm na trego vendin ku je. Shehu thotë unë i thash që unë vi mi marr, s'ka nevojë marr, mirë po thotë ai gjithçysh insistoi që më ardh. Unë do thot gjithë me taksi hak. Edhe thot, pasaj erdhe dhe mi dha ato pagesën, thot, ke qëllimi këtij tregimi është me tregu se ky hadith vërtet ka ndikim të madh në zemrën e besimtarit. Kur ai beson Allahun subhanahu wa taala, edhe ka frikë Allahun subhanahu wa taala, edhe den që drejtën që ja ka marrë dikujt, patjetër ka mi arrit atin. Patjetër ka më ta marrë drejt nëse ti ja ke shkel jetën e kësaj bote, ose në këtë jetën do thot tash kemi ja kthy drejtën, ose duke ja lyp hallalin, ose duke ja kthy komplet ashtu që është marr, ose në ditën e Kiametit. Patjetër do thotë që kemi ja kthy drejtën e tij. Nga se do thonë ditën e Kiametit ose nevoja njerëzve për drejtën e tyre, çu është thënë gjatë dersit. Për drejtën e tyre në ditën e Kiametit është shumë më e madhe se sa nevojën që kanë në jetën e kësaj bote. Ka se ka mundësi që do thotë të jetë një vepër e mirë. Mirë pa jo më bërë shkak që ti më shpëtu. Një vepër e mirë do thotë që ta jep dikush bëhet shkak që ti më shpëtu me hinë xhenat, më shpëtu me zjarrin e xhenat. Më ngrit në shkallën do thotë më lart me hinë xhenat. Prandaj njerëz nuk lëshojnë pa, nuk ka kompromis atë. Një vepër e mirë ai ta kërkon. Ose ndoshta në gjëna i vogël ose një mëkat që ta jep, do thotë zhyt thellë në xhenem ose e humb do thotë mundsinë me hinë xhenat e kështu me radhë. Prandaj nevoja për këto gjëra për ditën e Kiametit do të jetë shumë e madhe. Sidoqoftë do thotë kjo është një këshill që le ka dhënë shehu Allah rujt rreth këtij hadithi, edhe kuptohet kjo është një temë që për secilin prej nesh është e njohur, do thotë xhallarët kanë folë ndeshë të ndryshme, keni lexuar rreth këtyre gjërave, mirë po si kujtim ose këshill s'pari për veti, pastaj për juve, do thotë që me kujtu veten tonë, me kujtu vetes tonë këtë temë kaq të rëndësishme. Është edhe një ngjarje që tregon një prej nxënësave të vetë shehut Abdurrazakut që i ka ndodhur gjatë mësimit, kur i ka dhënë mësim. Kuptohet, shehu se përmend këto, mirë po këto e kam lexuar në vend tjetër. Do thotë edhe shehu në fillim kur ka hyrë me dhënë mësim në landën e akidës, aty në Universitetin Islamik, thotë i ka marrë emrat të nxënësave, kush mungon kush jo. Thotë edhe në mesin e tyre u ka një nxënës që ka pasur emrin Muhammed Siyam. Muhammed Siyam me përkthyen Siyam agjerimi.
Edhe shehu kur ka lexuar emrin e tina, ka dosh me bë pak humor. Me nxënësat edhe ka thonë Muhammed Siyam sa me fenam. Muhammed Siyami ka agjeru edhe ka flej, do më s'ka orë. E thot ky nxënësi që i ka shkruar këto kujtimet e tina me një libër, thot as janë për neve si kemi kushtuar vëmendje kësaj fjale të shejkhut. Na ka dhënë një fjalë thjesht. Mirë po sheikhu në momentin që e ka thonë ka filluar me bë istikfar shumë. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Atë shumë thot ka bë astaghfirullah sa që thot në atëherë më kujtu që kjo do thotë është një fjalë e rëndë që e ka thonë për dikon tjetër, që s'ka qenë prezant. Thotë të nesërmën kur ardha do thotë ora tjetër edhe ka filluar sheikhu mi marr prap do thotë emrat, kur kam rritë ky nxënës thotë do thotë ai ka qenë prezant, ai ka treguar do ndje ka ndodhur do thotë kam lexuar emrin tonë edhe kam thonë këtë fjalë për ty ama bën halal. E ai ka thonë po, ton halal mirë po thotë shehu ka insistuar shumë herë derisa thotë është qetësu edhe ka po që ai vërtet po ja bën halal, vërtet po ja fal. Mas një javë thotë në orën e akidës e kemi po shehu i ka pru disa libra, shumë libra fetare, do të thonë libra të dijes akademike shumë të rëndësishme. Dhe në fund të orës thotë ja ka ofruar ti nxënësit ka thonë, që merri për shkak të asaj fjale që kam thonë për ty edhe prapë po kërkoj prej teje, do të më bë halal. Dhe kështu pra besimtari do të me pas kujdes, pra se çfarë po flet ose çka po thot në raport me tjerë, nga se ka mundsi një fjalë vetëm që shkon në hadithën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, njeri nuk i kushton vëmendje për bash shkak që më zhyt thellë 70 vjet në zjarrin e xhehenemit. Por në fund e lutim Allahun subhanahu wa taala, me emrat e tij të bukur dhe cilësitë e tij të përsosura, që Allahu subhanahu wa taala më na përmirësoj fen ton, e cila është garancë dhe siguri që çështjes ton, na përmirësoj dunjan ton, cilën ne jetojmë, edhe më përmirësoj ahiretin ton ku ne do të kthehemi, që jetën tonë me bë shtesë për shtim për çdo hajër, edhe vdekjen tonë me bë rahati për çdo sherrë. Na fal neve prindërit ton, gjithë muslimanët dhe muslimanët, besimtarët dhe besimtarët, ata që janë gjallë dhe ata që janë vdekur, Allahu alem. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi